Sdite me m'dasht aq sa tdoja un, dite me m'vra e tash mori fund. Coming soon, to kanë qënë vargjet që Mevlan Shaba ka publikuar në profilin e ti social në Instagram duke treguar së shgati projekti i ti muzikor më i ri, i cili do të lançohet në tregun shqiptar. Nuk dim nëse do tjetë një balad kënga e ti më e re apo një dedikim dashurie, pasi nga vargje që Mevlani vet ka postuar duket se i dedikohet një dashurie të vrar. Nuk dim nëse ka të bëjmë me sezonin e shkuar me vajzët që kanë qënë protagoniste Antonella dhe Lediana apo ka të bëjmë me Efin dhe Fjolloreten. Të shohim se kur do të vi kënga e re me Vlanit dhe të shpresojmë që të ketë mesazh akoma më domethënës brenda, të kuptohet se për cilën nga vajzat bëhet fjalë dhe se çfarë do të vazhdojë me Vlanit të ketë primare në jetën e tij, në karrierën e tij apo në pjesën sentimentale, pasi siç dim, ai deri më këto momente është ende beqar dhe nuk ka në plan ende një dashuri në jetën e ti. Të shohim se si do të shkoj ky raport në këtë sezon të ri në emisionin e dashurisë, por dim të themi akoma që Mevlani ende s'ka vendosur përsa i përket i jetës së ti sentimentale.